Në kuadër të ditës olimpike, 7 shkollat e mesme të bashkuara të bashkisë Maliq kanë organizuar një kampionat sportiv në futboll dhe volejboll. Aktivitet ky i zhvilluar në shkollën e mesme të bashkuar të Rëmbecit, e cila ofron kushtet e përshtatshme fal palestrës së re dhe terreneve të përshtatshme sportive. Një aktivitet të tillë ka përshëndetur edhe drejtori shkollës Dimitër Gjata të Rëmbecit, i cili u shpreh i kënaqur që aktivitetet e tilla zhvillojnë jetën sportive në zonë. Në kuadrin e javës olimpike dhe në bazë të një planizimi të shkollave të mesme të bashkuara, të gjitha shkollat e bashkisë Maliq janë mbledhur sot për të zhvilluar disa aktivitete. Kemi planifikuar që të zhvillohen ndeshjet e futbollit mbi bazën e një shorti. Janë në proces ndeshjet e voleybollit për meshkujt dhe për femrat në palestrën e shkollës son. Kemi marrë të gjitha masat që aktiviteti të vijë mbar, duke biseduar dhe duke rregulluar punën me forcat e rendit dhe me forcat e bashkisë Maliq. Dhe themi që ky aktivitet në kuadrin e javës olimpike do të njihen fëmijët me njëri tjetrin, do të gëzohen dhe ne do të festojmë bashkë me ta. Aktivitetet e zhvilluara kanë parë pjesëmarrje të shumtë si në disiplinën e futbollit, ashtu edhe në volejboll për meshkujt dhe femrat.